Policia e Poga e Decit ka ndërhyrë në kohë dhe ka parandaluar për shkallëzimin e mëtejshëm të një konflikti për motive të dobta, tërsa një person ka tentuar të vrasë me thikë një shtetas, por ky i fundit është arrestuar. Specialistët e seksionit për krimet në komisariatin e policisë Pogradec bën kapjen e shtetasit Mario Xhangolli, 24 vjeç, banues në Pogradec. Arrestimi i tij u bë pasi në datën 10, rrugën nacionale Pogradec-Korç, në afërsi të fshatit Gështenjas, ky shtetas për motive të dobta ka goditur në pjesën e kraut me thikë, duke tentuar ta vrasë një shtetas 28 vjeçar, banues në Korç. Ndërhyrja në kohë e shërbimeve të policisë parandaloi për shkallëzimin e mëtejshëm të këtij konflikti. Ngjarja dyshohet të ketë ndodhur pasi shtetasit e mësipërm janë konfliktuar me njëri tjetrin si pasojë përplasjes me dëme materiale të dy automjeteve, konkretisht njëri me drejtues shtetasin FM dhe tjetri me drejtues babain e shtetasit Mario Xhangolli në rrugën nacionale Pogradec-Korç. Në cilësinë e provës materiale u sekuestrua një mjet impret thik, ndërsa materialet i mori përsipër prokuroria e Pogradecit për veprën penale, vrasja me dashje mbetur në tentativë.